Të dashurit e mi, kini mëshirë për njëri tjetrin, që Allahu t'ju mëshiroj. Ata që kanë pushtet, të mos i shtrin duart e tyre për të bërë agresion ndaj interesave dhe pasurisë të tjerëve. Të përfitojnë nga ata që kanë inteligjencë, zjuarësi, aftësi, forcë, përgjegjësi të ndryshme për të sulmuar të tjerët.